Gafford ya. Kariera. Chelsea suksesi tuaj gjatë kur iku të shaftësia për të vendosur kufi dhe për të zbatuar fjallën magjike jo, në mënyrë të sjellshme dhe diplomatike. Plutoni po ju ndihmon të përballeni me ambicien, pesimizmin dhe zhgënjimin, ndërsa shfaqja juaj e qartë e respektit për veten ju sjell admirimin e kolegëve tuaj dhe respektin e prorëve. Yjet mbështesin suksesin profesional dhe inkurajojnë aftësitë tuaja të të menduarit dhe arsyetimit të ndonse ditët më të mira për të luajtur aty në botën profesionale do të vinë pas datës 15 korrik. E nëse jeni të pavarur në biznes, nuk ka asnjë pengesë për suksesin tuaj, por vetëm do ta lini pasdore në çështjet financiare. Shëndeti. Zëri juaj i brendshëm do të jetë duke u përshpëritur se mund ta bëni për gjërat të cilat mund të hiqni dorë, por keni kujdes të përdorimin e rezervave të cilat janë të çmuara të energjisë tuaj dhe duhet i ruani me kujdes. Mbushini ato, rezervat e energjisë me kujdes, me rituale, trajtime bukurie dhe hobi kreativ. Dashuria. Mund të ndjeni lodhje dhe distancë në marrëdhëniet me partnerin dhe ndoshta jeni lodhur duke u përpjekur të afroheni më shumë me të, të merrni mend nga ndjenjat e tij dhe të plotësoni dëshirat e tij. Ndërsa ai do të pranojë përpjekjet tuaja sikur kjo të jetë gjithçka që ai pret nga ju. Në vend që nuk të meritoni sjelljen e tij me shumë ngrohtësi, vëmendje dhe respekt, bëjt fjalë për merita dhe për pasigurinë e nevojshme. Nëse jeni beqare, datës 20 korrik, mund të jeni duke ftuar veten tuaj papritur në një festë e cila do të jetë me çmimin kryesor në shortin e dashurisë. Ju fantazoni me butësi, me romantë, si dhe jeni të uritur për vëmendje dhe aftësi. Dridheni brenda dhe dërgoni sinjale të fuqishme rreth jush. Dikush do t'ju dëgjojë, do t'ju njohë dhe do t'ju shikojë poshtë sipërfaqes që do t'ofrojë atë që ai vetë ka nevojë.